sot si për her e si për mot. Ta njohë gjithë kuadrën e killerëve, ta njohë. Gjithë kuadrën e killerëve. Pa do, i eksi Marcelit. Pa ty. Mirë mbrëma të gjithëve në kolla u dip. Stingeli. Mirë mbrëma mirë serët në kolla. Jo, aji po vetë me thotë si njo fu, si njo fu. Si njo fu. Krimi, krimi, droga, droga. Më pëlqen shumë mardhënia që ka Marceli me sustën e vetë, plako. Ka një mardhënia shumë speciale. Si që ota dhe makina Dembeli? Si? Dembeli dhe makina. Që më shtetë dhe shumë e ka. Po jo më jo, si si aboni, aboni shumë. Po emisioni është tak i pari. O, pi dyti, tak. O, pi dyti, tak. A vashti që gejtë treti se i gënë ditë vjenë ueta. Imi trafikës në fërë. Hajde, hajde, filloj. Mirë se erdhët këllau dim, mirë se erdhët dhe neve. Mirë se erdhët sot dhe ditë me reshje. Po, ditë me reshje dhe vazhdojnë të diskutojnë lajmet e pak para ditëve. Para pak ditëve. Para pak ditëve. Kapja e pa imagjinushme e drogës. E imagjinush? E pa imagjinush? Do bëj një dokumentar, më thonë. Pa, si do dokumentar? Si mund në doave dhe kurse private, si mund t'i mbajmë kaq të sasi? Hollywoodi kishe tha, do bëjmë një film tha për Shqipërinë. Kishe tha. Dhe... Hollywoodi ja ka bërë një film për Shqipërinë. Jo, tani, do diskutojnë. Të bëjmë historinë e Skënderbeut tha, ti të ramë. Të bëjmë historinë e Skënderbeut tha, bëjmë bukur tha, apo të bëjmë këtë punën e kapjes së drogës, me që është një gjaj... Kapjen e drogës të Skënderbeu është... Ose shkrijni të dyja, Skënderbeu që kapjen e drogës. I shkrijni të dyja. Vetëm imaginata jo dhe mund të shkodit. Skënderbeu që merë nga Turqia ma besil me 300 galorës në kruj, edhe e shetë me dy fish në qmimit. Në vitin e Skënderbeu dhe treguja fut sultanit. Se tregu gabim historinë, se kuj dizinformohet mi. Në nish, uzinë për Muhabet Pazarësh, plasja tje në nish, Muhabet Pazarësh, se Skënderbeu lunte me dy kratë. Merë dhe qunën se Turqia s'para njifet për opium e kështu gjërësh. Dhe lunte me dy kratë. Në nish, se që anodhin një problem pazarësh, atje u këthy këtu e. E kishin përzi malën. Kur u këthy? E kishin përzi. U fut mua bet Hamzaj, pastaj se Hamzaj ishte lënë pengë se do shkodhe nga rkes. Jo, këne, jo, ne. E ati për që jelë të një si pengë e thamë. Po, jo, me jetë të gojës dhe Hamzaj. Edhe jetë të gojës. Facebook ati u qoj mil turqve. E si mua bet ani... Edhe Hungry Hamzaj në fund që mos ta hanin tjerët. Skënderbeu. Atë mua betin me... Fal, ti qa po thu për punën Skënderbeut? Ke gje me Manastirliun që ka thënë? Me kë? E ka fiksu Manastirliun. Nuk e ka thënë ajo shkretë. Spiropali. Spiropali. Fal, se i nga trojë gjithmonë. Se kanë bjemër në gjatë. Kanë bjemër me... Kanë bjemër gjatë. Në fund farë. Jemi sërë, që janë femë. Ka lidhe me Skënderbeu në Spiropali. Zero. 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 Që ta dim, kur i shpjegoj atyre ta dajmë shapin nga sheqeri. Që është viti, është viti Skënderbeut. Kur i shpjegoj... Po pra, kemi thonë. E kemi thonë. Po viti, jo... E disi ja shpjegoj Skënderbeut. Skënderbeut atyre, nuk ja shpjegoj me ato shkopin, që tha po tjeni bashkë nuk e thyndo. E kanë bërë gabim. Kam shpjegu me viza. Bravo! Bëri ca viza? Bëri një vizë, e fifi njëri. Jo, bëri një vizë. Edhe janë dalë nga një vizë gjithë. Dhe i tha, që do përshëti me të vizë? Sa lek fiton ti nga kjo vizë? Po kaq pak, kaq pak, kaq pak. Bjerë gjitha këtu thënë, i morën gjithë vizët, i bashkoj bashkë. Një të ngrof, sin. Shofi të psisë dhe ishte. Shikose se sa fitoj unë. I bashkoj gjitha bashkë. Një të mori gjohë në nësora atje. Në atë kohë s'ka pas shkumës, po... Mori gjohë. Në atë kohë nuk ka pas shkumë. Mori gjohë dhe i shtoj dhe i qik atyre që jam lodhë gjitha dhe i tha. Po ta shisni të gjithë bashkë këtë mallin, sa do fitoni shumë milionerë. Do fitoni Shqipërinë së Ardhmes. Nuk do fitoni gjë. Po dini veçë. Prandaj bashkohuni. Sa shumë bashkohuni. Dhe ky është mesazhi që u dha. Dhe tani do ndjekim një insert që Rama nuk ka lidhje me gjithë fare të gjithashtu. Po ç'lidhje? Ai fol për operacionin e drogës. Fol për po. Ishte shumë i vështirë operacionva. Pacienti vdiq, iku me vrap, nuk vdiq, iku me vrap, nuk po e gjen dot kush është pacienti. Mori vodhin e serumit. Operacioni tha doli me sukses. Doli me atë me vetë, me pritën e serumit. Pacienti nuk jeton më. Po nuk dihet ku. Operacioni doli me sukses. Ëh, ja iqim kuriozitetin, ja iqim kuriozitetin dhe. Është muhabet tani, po supe si gangster. Pa shokët. Vlen të mizohen në fund, që edhe operacioni më i fundit i agjencive tonë rizbatuse, hetimi doganor, dhe policia shtetit, me mbështetjen e prokurorisë, pati një jehon shumë pozitive dhe u vlerësua me pozitivitet maksimal, duke pasur parasysh që ngarkesa e kapur përbënje vetëm një sasi që është më e madhja e kapur në një herë prej nesh, por një sasi që përpara se sa të vinë në vendin tonë ka kaluar në portet e bashkimit evropian dhe faktikisht i ka shpëtuar kontroleve. Ashtu si kundër, ishte po kaq e rëndësishme edhe
vetia dhe nënvizimi i kësaj vetie se ky ishte një operacion mirëfilli i agjencive tonë lisbetuese pa në këtë rast një sinjalizim nga partnerët. Është krejt e natyrshme që ne të punojmë vimësisht me partnerët, është krejt e natyrshme që operacionet jenë fryti i bashkëpunimit me partnerët, por në këtë rast është treguar gatishmëri dhe integritet i lartë i vetë forcave tona të angazhuara në luftën kundër trafiqeve. Ajo që vlen theksohet në këtë rast është gatishmëria e lartë e forcave tona në terren në këtë përballje të fortë kundër krimit të organizuar dhe trafikantëve të çdo lloji. Është e qartë se faza e parë e mbyllur me sukses për ta çrënjosur kanabisin tani më ja ka lënë vendin fazës dytë ku lufta jonë vjen duke u përshkallëzuar, gatishmëria jonë duke u rritur dhe patjetër dhe aftësitë agjencive tona lisbatuese duke u provuar në terren rezultate konkrete. A ka nevoj për më shumë fjallë? Bjëm të tonë, luftoj në male, ne i kemi shpirt e gjanë. Digjo, më falj një sekundë. A gjutë? E disi është puna më mirë se i vogël. Se? Thonë, nga njerë. Se? Ta thë mumë se. Ishë gjitha e pa... drogë dhe gjitha e aksion. Ore, e kapëm neve. Bë, po, ne e kapëm. Ne jemi të vejgjit dhe një para botës. E qa bënda që i bota, nga që u kapë një sasi ka që e madhe, ta shi kam fillu dalin dhe në thënë që ema se qa bot ju më natë e të gjithë. Po me! Po se gjeni bo pra ju! Po kushe bo me! E ka bo armada ushtris kolumbiane, la armada nacional. Ja, ma. E cila ka publikuar në faqin e vetë zyrtare, operacionin e finalizuar në Durrës, me ndimën e armadës nacionale kolumbiane. Lali, këto... Ajo, një sekund, unë mere me burimin. Unë mere me burimin. Ske faj. Lali, nuk e faj. Qa, përfitojnë këtë që ushtria jonë s'ka Facebook? Si? Se postojmë dot ne? Jo, s'ka faqe! S'ka faqe! Po të hapë Instagram! Tja Facebook për atë pun plako! Oje, për këte flet veta që kanë rastuje, nuk i folin kolumbianë që ato. Kolumbianë? Kanë folin Shqipë dhe? Dursakshë. Armata e ushtrisë kolumbiane, që quhet La Armada Nacional, për mes një njoftimi në faqen zyrtare, bën me dije se në sajt e një operacionit të përbasket të armatës kolumbiane dhe politisë siptare, u bëj mundur sekuestrimi një sasie prej 613 kg hidroklorurit kokaina. Droga ishte nisur në mesin e janarit nga Kolumbia dhe i përkiste grupit të trafikut të drogës Clan del Golfo. Sa bukur kam thosë spanisht. Ai, si kolumbian. Ti ishe kë? Ti je komplet ti? Do më thon. Sa shi ka emrin Andres në këtë moment? Sa ti je? Andres. Clan del Golfo. Mos ishte edhe Pablo këtu? Dhe më e bukur ishte që në shkrimin e vet, në publikimin e vet në faqen zyrtare, Armada Nacional, që ishte është armada e ushtrisë kolumbiane, kishte shkruar që droga i përket dhe klanit Golfo. Dhe Clan del Golfo, Clan del Golfo, kishte edhe lidhje me pika të tjera të Europës. Djem të tanë... Zoti Usugan, përshëndetje, është Usugan, ja i që ka klanin e... Jam dy vlezër faktikisht, me mbiemër në Usugan, dhe këto... Po për që në Usugan e keti se... Kush përmeni? Janë dy, ha? Kush i përmeni? Ka një problem një. Përshëndetim gjitha ta që shikojnë serialet e bugur, të regjës, të gjithë. E di problemi është që kjo nuk është e seriali, sepse kjo është bashkohës. Ky e financon serialin që t'ja zhyt tjerë. Për t'ja... Nuk është ke Narcos. Ky ka financu Narcos, për shembull që të... Bravo. Ky është ideja. Flitet që është ai... është ai ardhshmi. Se si ja themi do temrin, që është faqet dhe në televizion. Voldemorti. Jo, është... është i tjetër. Pablo Escobar Gaviria. Gaviria. Pablo Escobar Gaviria. Flitet që është i ardhshmi, janë dy vëllezër, po ky është ai që është Moizion. Kështu që Armada Nacional ka deklaruar që ky ka qenë dhe nuk është Lani Gjirit është flitet që është furnizuesi më i madh i kokainës në botë. Do thonë është me kom tok. Dhe themi diçka, bravo i qoftë, jo policisë shqiptare, po Shqipërisë që kanë arritur të futen në këtë nivel. Unë do bëj një aludim. Shqipëria ka kapto, as i veni botës. Unë do bëj një aludim. As i veni botës? A mund të më lejohet një aludim? Po. Ke fol keq. O çun. We don't need no aludeshën. We need në aludeshën. Bëj një aludim. Duke qenë se kjo sasi e madhe droge ishte në koordinim nga Armada Nacional de Colombia. Po, de Colombia. Për të goditur klanin e Gulfit. E zinjërën. Kam për shtu vetëm, koordinimi nuk ka qenë vetëm me armadën
me ushtrinë nacionale kolumbiane. Ishte edhe një James dhe me në mes. Ishte një James, ishte një Dick, ishte një John, diku në mes. Që ishte re? Dhe, gjitha, aludimi im që ndronë kështu. Që ndronë kështu. Mos val, ky ishte një test për Shqipërinë. Që e arriti. Që Shqipëria e arriti, e kapi. Për të vazhdu, për të kapër e kapi mullit drogë. Bëj teste e nështë qatushti. Teste e mulli e ka kalu, ose mos ishte val, një test për Shqipërinë. Qa do bëjnë qunat, qa do bëni do e kapën. Dhe e kapën. Dhe mas i e kapën, dajnë ta, e kapëm ne. E! Si vje zorë? O, Marse. Zorë nuk i vje. Këti vizore, të vizore kërë ministrë, Allah. Kape, që përgënjështronë armada nacionale. Jo, jo, Kolumbian me të vizore që shpikin. Kape një mendim tjetër koridorës. E ka bërë vetë që vërgja. Ishin në dini, në vazhën e këtyre është bërë vetë për të thënë gjithë që ne jemi gati për të marë. A, ja kanë dhënë dhe me post, ja kanë qurë, me Instagram dhe me ushtrisë nacionale kolumbiane. Për të marë antarësimin, që shive kush jemi ne, mos të aponin e në tavolina. Që pato 97 rrugët e tjere. Ja, erëm në pjesën e dytë kolë audim. Erëm në pjesën e dytë kolë audim për mos të alën brava. Sa humor që kemi ne si djema. Po që? Se qesha është. Cua, vino me që shkuam Kolumbiu dhe mos të alën Kolumbin i erë. Se para 2 vitesh... Se u qove më, kamera këtu ka qënë gjithkohë. Push it to the limit. The limit, walking down the razor blade. Se u qula, kamera këtu ishte. Don't give up, just give your hand or you're finished. Push it to the limit. Dhe 2 vjetë më parë, këto importe nga Kolumbia ishin minimale. Se importojnë nga Kolumbia, ishin shumë minimale. Pas taj filluan të rriteshin, e qa menim? Kafe, qaj, erza, Kolumbia pa gaz, apo... Fruta dhe arat e ngrënçme, thot. Makjato. Makjato. Ka fruta, po. Por ishte dhe një lëkur... Muçmolla vjen nga Kolumbia. Lëkur e pa përpunuar dhe e përpunuar. Që menin e, po pra, fillin në rritje kjo. Qa lëkur njëri? Muçmolla. Pa njëri ju sigurit, se qa lëkur e dhe. Muarremit? Si emër? Muç Molla është Mustafa Molla. Mustafa Molla. Vino se shumë interesant, tani. Dhe tani, e kuptoj që ishte e mërzitshme, tani. Muç Molla. Eksportuesi shqiptar. Nuk mund ta thosh ti këtë që ishte e mërzitshme. Jo, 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 prit se kjo është pjesa më interesante. Kjo është pjesa më Xhafruti është. O ti, vllaz, do na lësh te Milani tani, çfarë më bëdeka menin te Kërpudha. Hë? Shumë mirë. Atëherë, mbas tyre importeve që kemi pas nga Kolumbia, kishim, si që thamë, dhe importin e lëkurve të papërpunuar dhe të përpunuar. Lëkur? Mirë po, përsa i përket e rast konkret, që u kap kjo sasia 613 kg. E hidroklorurit të kokainës. Hidroklorurit, bravo. Eksportues shqiptar, më herët, kishin shprehur shqetësimin për monitor se disa kultivues të ashashit kanë hyrë në biznesin e lëkurve së papërpunuar për shkak të erës që ka lëkura, që orientimit në hatjes dhe eksporti këti produkti përdoret simbolisë transportet të narkotikve. Pra, këtë transport... Më falj, do të thua shti që... Pra, lëkura që hynte, e përzirë, pse, sepse... Pengoj sieni... Sieni se të lëto! Por muli e kape. Po, se vjen herë, jo. Më falj, që orienton në hatjen. Po, që orienton të në hatjen. A, dhe mbulojnë. I gënjen këta të shkretit ta, lalat, kënëntat. Kënëntat. Vini. E di që është kënëntat? Kjo nuk do thotë. E di që është kënëntat? Është një këdhe një nëntë. Ne njësëm një gjepë. Jo, jo, që t'ja u shpjegoj, se njësë e thonë që është kënëntat. Kënëntë quen gjithë qenë special. Ato loj qenë që quen kënëntë. Ky, nuk është një tregus që Shqipëria, thash, është rritë në detyrë në organizatën botërore të drogës. Bast partisë. Nuk është tregus kjo fare, që ne kemi fillu lëvizje me Kolumbinë, deri diku ishim afër Maqedoni, Kosovë, Itali, Greqi. Viza turistike janë dhe më lirë me Kolumbinë. Pa bravo, dhe më thënë, kjo nuk është tregus fare. Jo. Që Shqipëria po rritet në detyrë, ose është rritur në detyrë. Jo. Që ne bëjmë kështu gjërash. Është tregus, thjesht që Shqipëria ka zbuluar tregje të reja të frutave, të... Është rrit importi. Po ka lezet dhe la, i bleni pa qizme. Ja, urdhë. Ja, urdhë. Made in Albania. Vini nga Kolumbia i ka bler qizmet, veshi qizmet nuk e ishtë do të... Ngena duke vrapu, vetëm vrapu. Më shojnë kohë, vrapin o burë. I hero që qizmet ikën qizmet me vrapu. Ikën qizmet, me i gjimala nga mrapu. Edhe këta kënënda ca vinë ngordin. Legje i hoqë, i ditë mu duke si kur në kishtë dalë gjash gishtë, amiko. Nuk e di më da. Të duke që farë, shumë kej situata. Falë, kur i hoqë një dit ishe fut në një... Në një laborator që mesë e sipër nuk kishe lidhje me pjesë mesë e poshtë. Se
ishte nga nga lëkura që se se doron. Nga likura. Likura si se doron asnjëni? Si e dorove ti? Sa të bukur janë. Ta sa dorove. Do janë do janë nivel IQ më të lartë se shumë njerëz. Po, për dall. Po. Hajde. Jo, të kena ardhë. Do ikim. Në shmejkë. Do të thema të... Po, në shmejkë se për të ardhë. Do të them diçka të. Po, do të thoshe sigur. Nuk ka lidhje me naftën. Po, këte e dimë është... Shri dhe ka. Më thashtë do thoje nuk ka lidhje me kokainë. Po, që... Me kokainë s'ka, s'ka. Bëjt fjallë për të diskutimin çështjes detit, punës detit, marrëveshjes detit, shitjes detit. Nuk është ka shitje. Për shitjes. Është thjesht, po japim me shenë. Meta, ju e dini si është preu. Si president Ilir Meta. President Ilir Meta. Bëjt që protokollar. President Ilir Meta. Ju e dini qëndrimi që kam bajtur kur zoti Bushati kërkoj tagrin në thojza për të folur në emër të Shqipërisë dhe u shpreh, tha, një sekond, tha, duhet transparencë e tjerë, dhe është takuar me deputet nga PD-ja, nga PS-ja, nga LSI-ja. Bravo i qofë në Gjohan që ka taku nga gjitha kratë. Jo, tu bravo i qofë. Me do në tote presidenta, nuk shkoj. Takoj edhe ish presidentët, gjithë ish presidentët, një nga një, do dhe në pjavë se nuk është kollaj, 12 milje, është... Nuk është aty, nuk është aty problemi se s'po kuptojnë disa milje çapo bën çapo bën. 9% që Kocias sa Kocias ishte ftuar në interpelancë nga Bakojani dhe tha që problemi që ndron këtu. Kush ishte ftuar Flamur Noka? Ish Flamur Noka. Ish. Po. Bakojani. Diku është Bakojani. Është ajo që kishte fiksim me nga Shqipëria, homologun e vet dikur. Kama. Jo, homologun. Nuk është ajo që bëri dikur marrveshin, po le. Jo. Mamën Bakojani sa të Pushor, dreq mund! Pushor, mos deformo lajmin aty, se është për tjetër gjë lajmin. Po, dikur... Po, që të duhet mërë të dikur pa ta nimë? Êshtë ajo, është. Ua! Po, që ke mërë ti mërë me atë mërë? Ne po flasim për... Ne po na ikën deti me brapë. Po, jo, kujtoj kush është. Po, mi pra dakord. Se dhe nuk është kjo. Ha! Gjurdim bashkë dhe Bakojanis. Për te aty që do të vini, nuk janë taku në herë, domethënë përveç se kur bën marrveshin. Atëherë pala jon ha pillë hesht. Po, po pala e Bakojanisit? Ha pillë flet. Urdhë. Është Një sekond. E rëndësishme është bëtë marrveshja. Rëndësi ka që janë pëlqyrë në distancë. Janë pëlqyrë në distancë. Apo flet. A ka fëllë lafet mirë në distancë. Meta shkurt fare ka thënë. Unë i qëndroj vetëm gjukatës kushtet tuese. Ka qartë, shumë mirë ka, drejt ka. Shumë mirë, gjukatës dhe kushtet i qëndroj. Me vendimi, do presim një heci politikan që me ndonë njëherë para se flasim, me qëtësi, me dashuri. Kocias ka thënë që 12 mile do japim ne Shqipëris, një sekundë, na japin pjesë tjetër. 12 milje do i marrim neve Shqipëris. Do më thënë, problemi që ndronë ke një 9% këtu në mes, ke pësysh, ja i është, mos devjojnë anija, për shemë, mos i ki knej se i bje gjatë. A ma për 9% bëtë fjallë? Për shemë, një anija, për shemë, në qëfëse nuk i bje knej, po t'i bje anej kurse gati 10.000 euro me i rrugë. Për sa anija kalojnë, anej, gajtë, shetë, të këshu. Kurse naftë, ndër të tjera, nuk ka lidhje me zonat... Naftë mbajtëse. Ekonomike, naftë mbajtëse, se gjithë të që flasin për të gjëra, s'ka naftë janë, naftë dimu ka, naftë kanë kuqofë, kanë balsh, nuk ka naftë në detësh. Për përveç asaj, ne si mund të nëzirësh naftë nga detirë. Falim dirë. Unë se di si mund të nëzirësh naftë nga detirë. Detirë ashtë buj me krypë. Po pra, përzijet. Ja dhe ka naftë, atje do dërse dhe bëtë... Më falë, ja e zëmë se i qëlloj padashje, qa ti do thushe kanë boga stile, jepi naftë. Nuk e dinim? Ajo është koincidencë. Është. Ajo është... A japit në insertin në të. A japit në insertin, mu arveshja me datin është letër me vrim. Kanë morë më të mirë që luin vrimash, letër me vrim. Isha dhe bje vrimar, pra, që të thajmë. Isha dhe bje atyre vrimar ti. A shu se lorë. Jo neve nëra brima, vrima. A shu se lorë. Jo se njojti bje vrina, njojti o vrima. Qo dhe pak insert është një insert që ke bërë dizo tri. Isha dhe neve në bje letrë të mëmë. Për mëmë letrë. Vrima të bje atyre. Është një insert si ke boti. Isha dhe është nga to insertet si i bi njerëzve në sian. Se hera funit si fëllë, unë për nesë dësha me posë... Jetë qëmë një mirë për hera funit si fëllë. Ta shkuj dhjet. E shumë. Ashtu si kryeministri, edhe Kolaudimi, me mua përfaqësuar sigurisht, fton të gjithë investitorët e huaj, më nga gjithë bota më, të vinë në Shqipëri. Çdo gjë është falas, është lirë, a keni pa apo jo? Keni pa çfarë sa makina kemi dhe sa të bukura? Pse? Nafta. Nafta është nga më të lirat në rajon. Nafta, benzina, gazi, të gjitha, nuk ka. Janë karburantit e kënesht. Si, ta ulin, t'ulin karburantin. Vetëm qofë se do me ta falë pasaj, se s'ka ku të shkoj më lirë këmë abet. Nuk e ditë ashtë. Qa njerëzit pas kënë qenë. Ja shikoni pra, ju gjërini vetëm në Shqipëri,
Ne ju kemi mundësuar që të shikoni krahasimin me karburantet e botës. Ku janë vendet e tjera? Jemi aq lirë, po them. Aq lirë se unë nuk e di se ku i çojmë lekët. Shikoni. Po, hajde, lale, shpet! Floro, nisëm shpet se duhet t'ikim punë, lale. Hajde, shpet. Qa ka më flet? Nafta më plak. Qa, kalon nafta? Qa të bëjmë? Mos! Duhet të mush, tani. Ha, shtu i qikë se të shetë është? Ti pjatë, jepi që pedalive sa të morë. Bërdjeve, mund bërë, se ku e kam pakët. Nga njoni, një ka dash më po pedagog. Qe! Qe! I lam durët, e? Si ka dash më po... A ju bobo? Bobo! Pedagog i jashtëm gjithë jetëm. Jashtëm gjithë jetëm. Për nga ti ti brezat të tërë. Zotri, prapë se kuptum që deshëm i thunë. Pse ti kujton se kuptova unë? E di që mora vesh në gjithë. Mora vesh në Marseli ka qef në shtu makina, pleo. Ptes, maroj. Jo, i një sekund. Falë, ti po godet industrinë e naftës të Shqipëri. Ua, ua qyqa, larkë qoftë. Ua, ua, luj dyre nga venit. Si luj dyre nga venit. Po qa ke botë? Ua, jo. Po qa ke botë? Asier në botë. Qa nga të regon ti të një që botë ka naftë më të mjerë e më lirë? Do godas të vëndet e Balkanit? Kë, godit mërë vëndet arabi që kanë naftën e përzime. Jo, to jo, do godas të vëndet e Balkanit dhe Europën perëndimore. Që mbajnë shumë sa për 2 lekë sa për të ngrënë bukat e naftën. Jo, shok, jo, dhe në bjeri Austrisë që e ka naftën 98 cent. Po pikërish për? Po pra, bjeri vëndëve arabe që e nëzirë naftën dhe kanë të përzime. Që kur e nëzirë e kanë të përzime? Ja, dini vlerën apo jo? Na e sjellin neve naftën tu dhe ne detyrojmë e pastrojmë. Rritëm rëmba, që shkjo? Rritëm që keni këto fanfare? Erdi makina ime nga Gjermania, ishe me ftohje, sa erdi këtu? I hedhë ponqën. Me bropë pneumoni. Vetëm ponqë. Me bropë pneumoni. Vetëm ponqë. Biles kaqurel. Kaqurel. Ecë makina vojnë. O, kaqurel ajo su fika mo. Igim, igim, igim. Kaqurel u fika mo. Ja, këthejmë i këtë pjesë të tretë në kolaudim. Jemi me lajmet e sportit. Qa është bërë nami, o Ueda? Sport News! U bre për erë, ti e përjafshme. Po mirë do bërë. Dijet, e përhershme po e përjafshme. Që nuk kërje përjafshme, nuk do të thot që nuk je përhershme. Qa kanë gjithë në Marseli, plak? Si? Qa kanë gjithë në Marseli? Do të shkel në gjithë keqë në Marseli, plak, ose që është kur fillojnë culen gjithë ty. Nuk e di, nuk e di. Po, po, qa kemi sot? Do fillojmë direkt me parashikimet njerë sot. Si është ko, do pushoj shiu, do si dhe imi pashim. Jo me moshtë me deshjet, me skedina të tua. I kësiel legët e vinit që fitoj me skedinë në javës kalume? Sfitoj gjë, javën e kalume vinit. Se fitovo? E lanë dë ndeshje. Më lanë dë ndeshje? Qa do me thënë të lanë? Të lanë të... Nuk i gjeta. Të bën hasha. Tharë se më lavën. Jo, të lanë që në... Më lanë në baltë. Të divorcuan dë ndeshje. Kemi përbalje në Lushnjës dhe Kuksit, ndeshja parë. Amane, ta sha njëra të albitrin, amane. Këtaj? Gjithmon këtë të albitrin, amane. Me Kuksi nuk e dija do thuhet kjo gjë, për nese. Amane, ta sha. Ku do luet në Lushnjë? Pa, ishan vetë presidenti ato të Kuksit, që që. Refej, me thonë. Po se? Jo është autoritarë, që si njëri. I ka është një rëndë, është tip natyrë autokrati. Si që gjithmon, më kënaj që fare, pa u eta, gjithmon sajtë se më në i gjë, sigurisht zjut? Sigurisht. Se di unë këtë më thotë. Jo, është, aje është oligark. Mosu mërë më atë po. Pse? Mosu mërë të lukë. Je oligark. Le. Filon të apolitizojkë, Mateo. Oligarkët janë gjithë ndej, po asë njëri nuk e di ku që janë. Më vjen keq tani, po unë di që ti ke ndërtuar dhe ti e oligark, po nese nuk do të vazhdojmë këtu këtë mua betë, tani lëre, tani hajde. Si të apim parashikimin kësaj? Kujnë?
Lushnjës dhe kuksit, pra? Po dyshë që ma bedi! Dhe mani, re, po të naraj kuksit, bëj! Të naraj me qeve, kërë? Të naraj, bëj! Me patatet! E Rafi partizonit 5-6, sa e Rafi nardo? Me patatet, dhe duen, e... Po për atë është quhe... Kuksit për patatet, po... Kuksit tani ka filluar të mbajnë për futbol. Po mirë tani, ndeshja ku do zhvillohet? Ndeshja në Lushnje. Në Lushnje, për të sili kuksit patatet e vetë, dhe e rabi Lushnjarë. Po, e tham që fiton kuksit. Ndeshja në dytë e kemi Skënderbeun me Laçin. Skënderbeun me Laçin do fitoj sigurisht. Uçit e Dëborës. Sigurisht, unë them... Ose fiton Skënderbeu, ose Barazim, një shiks me dopje shans. Një shiks me dopje shans? Një shiks me dopje shans. Është një shiks me pjesë që... Si ta shkruen, si shkruen të skedina, një shiks me dopje shans? E shkruen me shkendore në kra? Një shiks. Kur është një shiks me pjesë, bët një shviz x. Jo se marrë vesh nga skedina, dhe një gjitha ato që menojnë që luj skedina. Jo, jo, ti mërë vesh më plak, unë mërë vesh nga skedina. Kam ledzuar dhe i kam me të gjuar. Po, provokoj ka stile. Ti mërë vesh vetëm nga faqa funit e gazetës. Me dobi shansë, dhe më thënë. Teuta Partizani. Teuta Partizani. X, X, me ndërë. Teuta është, nuk është fare ekip skedinash. Fito. Po ta shi... Ueda, thot fito Partizani, po ti edhe ti? E do fitoj. Si nësishtë ti vjeni? E, jeni bo ju Tiranës kundra me të ujë? Jo, s'ka lidhim. Ka në gjojgjë luktu, se nuk mund të apesoj këtë gjo. U bon të fjallë për lekë, s'ka problem. Fiton Partizani. Fiton Partizani? Ne jemi me drejtën, po fiton. Atë unë në këtë, nuk është se nuk përmbështet skuadrën e Laprakës, por po them që është një X. Është X. Bazarim jo vëriti? Bazarim. Mirë, bazarim. Po, luftëtari Kamza. Po, dieta e dysh. Dijet që Gjelali e fiton. Luftëtari Kamza dhe bukar që është nga Libohova. Dhe thot që fiton Kamza. Shize kalla, unë jam nga Libova, nuk jam nga Gjirokastra. Po, mi më burje ma afer me Gjirokastra se me Kamza. Nuk ka rëndësi, unë jam nga Libova, nuk jam nga Gjirokastra, kaq. Dakor. Okej, ndesha tjetër është me disë Vlaznia Flamurtari, njësh. Unë dhe më fiton Vlora, fitoj Vlora. Ja, unë do e vë njësh, nga nga fitoj notës. Fitoj Vlora. Njësh x me dopje shansë. E mësoj tani, pëlqejo. A i tashi do njësh x2 me tropja shansë, që si dalje është në regu. Jo, kjo nuk ka. Ska kjo? Nuk ka. Kishe dalja jo, ishim gjithë me x6. Mirë, mos e listë Tiro Lapsës, e kemi edhe para shikimet e tjera këshu në për bot, kemi ndeshen midis Manchester City dhe Chelsea. Po, shkojmë në bot, se vini ka qepër që në themu, do ikim New York, ka ne i lajmë, themi, do ikim në New York, thujti, do ikim në Manchester. Jo, do ikim në Londra, do. A lo Chelsea. Manchester. Apo bëhet Manchester. Luhet Manchester, okej. Dakor, dysh. Blej gjuva tje vinus, është mirë. Dysh. Arroje, kjo është dysh. Kushtu fitot Chelsea? Chelsea. Unë them që... E di pse, se kam qenë Londra, kam qenë Chelsea. Një miku im për shemë në Londra bëri edhe bluzën originale të Chelsea. Një miku jo, ta i Roman Abramovic. Edhe ti i the, po kujtja dhe këtu bluzën, nuk që si jam të fërë. Ti kështë bleja i shkreti 120 pound, bëdhe një bluzë me emrin ti mrapa. Dhe ti se njifë shekipin, farë. E dyqani brendit Chelsea, të kupton? Sa është potit që ne, apo? E di që unë jam t'i fosë futbolin. Dhe ndesha tjetër është me disë Barcelonës dhe Atletikus Madridit. Dhe ikim Barcelonë? Po, një ishe s'diskutohet dhe ikim Barcelonë, shofim në Gaudin. Unë them që është barazim. Njësh. Dhe javë barazimesh, po. Njësh, njësh. Njësh me dopjo shansë x. Ikim marim legët. Njësh me dopjo shansë x. Njësh me dopjo shansë x. Që ta ketë sigur të fut dhe një rezultat tjetër, po. Që të di ka? Që fiton ose ekipi parë ose i dyti, barazim nuk del. Ka koeficient të ulët? Po si i pëlqeu kjo tash? Tash kjo ishte me të kjo ishte me të kush? Sinqerisht. Sinqerisht. Ka shkapete për tokë. Sinqerisht, unë nuk jua të. Fatësh që si mund të vesh një skedin o fiton njëri fiton tjetri. S'm fol mua. Si të dy. Por se kuptoj. Por është dopë shans, po ka koeficient shumë të ulët. Zakonisht nuk fiton shumë. Zakonisht janë 1.80 1. Unë nuk e di, po e kam vetë dëgjuar. Ka skema që ti merr gazetën dhe ndan ndeshje që ty ta merr mendje që dali barazim, duket dhe ke koeficient dopje shansit. Te një dyshi, po që 1.24. Këto jemi me gjumë plagë. Me gjumë po. Ti punon në një pikë shumë basi edhe. Po po. Merr gazetën? E morr gazetën. Me no për shembull shef, kush e ka një dyshi 1.24, 1.23 që është dopje shans i lartë po është tjetra. Po Irina nga Po çmë diagu. Irina Larmalde. Qofse është dopjo shans 1-2 i lart, 1.24, 1 kështu, do të thotë që kjo ndeshje ka një mundësi të mirë për dalë barazim. Hiç neshë që mund dalin barazim dhe mund vesh 12-15 neshë që dalin 1-2. M'fal pse nuk shkruaj libër ti plagë për këtë. Ti duhet botosh një libër, ta them sinqerisht. Unë ka, të më dhe unë të nëzisë për këtë materi. Më shtyn ambicje. Unë të shtyn ambicje. Unë më shtetë të vlej librin të atësat të nëzirësh. Ueda, këto që thot, me gjithë dhe ti me vesh nga sportit. Orë dhe jërë po të thëmë. Këto që thot, i thot në regullë, i thot sakta. A shu, a mund të vazhdoj me tjera. E di pse nuk i besonaj. Nuk i besonaj se nuk nga pa mune e jërë, dhe me thonë dalë dhe të nëzirë një 3.000 euro që i kam fitun lotë, se nuk fiton një.
nuk fiton njëri. Po pse ti lulloto, po deklaron që ti lulloto? Unë ti do më shkon shpisë sot apo si tjerë? Shikoj të tjerët. Do flesh rrugëve sot. Shikoj të tjerët dhe mos i thuaj njeriu që ka dalë rrogë atje. Hajt. Që mos lëvizim shumë nga Barcelona, Messi do ndodhi pikërisht ai që Messi, Messi. Si shak. Do stërvitet në shpinën e Realit. Guna Nexa po në guzhin? Kush? Jo, nga koridori me topat gjatë. Koridor me topat gjatë. Topat gjatë deri ke balkoni. Po. Jo, ideja është që kombëtarja e Argentinës do zhvilloj një takim. Kombëtarja? Po. Do zhvilloj një takim aty në Valdebebas. Do bëhet kjo takimi Berzhit që do vinë kryeministra nga gjithë bota do takojnë. Dhe kështu që atyre i është dashur që stërviten në shpinën e Realit, për arsye se e kanë më afër hotelit edhe do i vënë kamera do xhirojnë mesin si stërvit. Shpinë e Realit e kanë më afër hotelit? Shpia e Realit quhet stadiumi. A pra, se thash, nëse ka shpinë, se duhet të flet në hotel kur e ka shpinë, domethënë. Po shpinë në stadium do. Jo, mos, apo shpia vogël, i shtron tok plako, si dikur, kur vinin miq, për shembull, na shtronin tok. I shtronin edhe pastaj të kërkojnë ndihmë sociale. Hajt. Dhe parashikimet e tjera i kemi këtej nga Italia, nga çizmja e Europës, kemi ndeshje midis Napolit dhe Romës. Absolutisht dysh. Me dobjo shans X. E di si bën vini nesh, për shembull thot Napoli Roma, thot në Napoli s'kam qenë, në Rom kam qenë dysh. Ç'i ne kam? Roma sa më nolla. Po dakor me Garavu, Napoli i kara, çikur ka ikë Maradona, çikur ka ikë Maradona kara Napoli. Ç'i e di që ka qenë? Ai ka ndjek futboll, po bën kot. Un them që fiton Napoli. Milan Inter. Milan Inter. Kjo është derbi Madoninës. Si? Derbi Madoninës, ku e di që janë të dy nga njëti qytet. Po tash do ndaj Madoninës, do ndaj lagje. Si derbi e morave, po pse quhet Madonina? Ka qenë Madonna, domethënë te ky derbi dhe thanë Madonna, Madonina, po. Madonna, po Madonna është amerikane. Po ka prerë, ka origjinën italiane. Po, nga Lundra e Milanos. Kuçina, me se siç ka një emër. Madonna, po thonë. Ore na thy kush fiton? Milan Inter, X me dobjo shans 2. Soj do peshon tashi do filloj të vjen lloto me gjithmen këy. Vetëm ne kemi midis Lazios dhe Juves. E dizi do thot tani X me do peshon si dali. Lazio Juve. Lazio Juve. Po. Dua. Bëre dysh të kthej këtë. Do përshëndes Zotin. Po jap një dysh. Po jap një dysh. Fiton Juve a thot. Po jap një dysh. Po përshëndes, po përshëndes. Po përshëndes Zotin. Un them që do jetë fiton Juve. Edhe ti me Juve, në edhe unë me Juve. Jo, prej Zotit, se jam tifoze Milan. Po fal, ky gjithë të dobi shanset i kam vënë unë te këto ndeshje. Ma ulin mu koeficient. E kanë koeficient aq lart vëlla, sa po të vesh 1000 lek merr 1400 lek. E kam seriozisht. Po. Ma ulin. Po normal. Nuk i vej fare. Hiqi dopjen, leje vetëm me shans. Vetëm me shans. Po e hiq dopjen e Xhahit. Edhe s'mbaroi skandalit këta nga Italia. Me një alkolik, dopjo, hiqi dopjen the. Qo i teke quna. Qo i gjithësishë nga da shpeton. Qo i gjithësishë. Oke. Edhe së marrë skandalit ti nga Italia, Mario Icardi dhe bashkëshortja e ti kanë quar çështjen deri në gjyqë për shkak të skandalit. Kërtush Mario Icardi dhe Vanda Nara, bashkëshortja e ti dhe jo vetëm duhet. Bashkëshorta. Jo, se për këtë është bërë skandalit. Jo vetëm. Se Icardi ja mori këtë shokut vetë të grupë. Falë, po këshu ndodhë dhe me sa kam paun nga këto fletë të funit. Thuja të shprejnë, thuja të shprejnë. Nga këto fletë të funit gazeta, jo, nuk e thema të shprejnë. Nuk e thuja që... Nuk e se nuk në asne në pret amë pëse në... A, mi, mi. Këmi vendosë ato këtë ka. Ishte një shprejnë këtë për këto. Po janë që janë këto gocat bujare që nuk din thon jo. Që nuk i thon jo gjithë skuadrat, ngurna e mbaron një skuadër, filloi një skuadër tjetër në fund fare, një skuadër kategorisë dytë merr për grup, për shembull. Mazi ka në kategori e parë. Edhe Vanda Nara ka bërë dhe një postim në rrjetin e saj Twitter, kështu duke thënë që gjitha këto janë gënjeshtra edhe çështje po. Ne duhemi akoma me gjithë skuadrën të tërë duat. Kanë gënjeshtra, unë jam tifozë zjarr të gjithë ekipit të tjerë, po. Dhe përveç sa e kemi dhe finalen e Kupës Italisë, që është ndeshja midis Milanit dhe Juventusit. Dolën nga mesjava, fitoi kalojnë Milani dhe Juventusi. Po, janë finalistët e Kupës Italisë. A është Milan Inter dhe Lazio? Jo, jo. Këto janë këto do luajnë më pas, por në mesjavë luajnë ndeshjet e Kupës, ku Milani kaloi Lazio me penalti, Juventusi kaloi Atalantën. Dhe tani në finale. Kam thonë edhe ky duhet shkruaj në libër vojë, ai duhet di nuk ka mundësi të flasë Europën, ka kaq pasion dhe etiket skemat kaq qarta në kohë, nuk e di domosdoshmë. Kush po luk këtu? Juventusi me Milanin. Po. E shof. E vjetshme është kjo si ndeshje? Po. Sepse këto janë përballur edhe vjet, janë përballur 2 vite më parë në dy ndeshje që i ka fituar të dyja Juve. Sigurisht. Tashi nuk i dihet sepse Milani ka marrë. Ai nuk i dihet se Milani ka ardhur kështu në shumë gjendje që në kur e ka një trajner me një strateg si Gattuso, më pëlqen Gattuso. Ka qenë me Inter? Njëf Gattuso. Apo ja.
Gatrove pak fare, ka qemi Gatuzo, Milani. Gatuzo po ta shohësh për shembull është tipik po të shohësh një shqiptar. Unë nuk e di. Ashtu është, shqiptar. Si shqiptar. Po shqiptar. Edhe temperamenta shumë duket. Shqiptar. Nga Librazhdi. Më pëlqen, është shumë simpatik. Po nga Librazhdi, po. Gatuzo ka kaq super herë të parë, domethënë që e provon si trajner, sa i ka qenë më përpara lojtar. Po. Dhe këtë herë është vendosur si trajner i Milanit, siç e duket ka bërë një punë mjaft mirë. Po, është një seri, nuk e di sa kanë pa humbje, 10 ndeshje më duket kanë pa humbje. Po, e ka marrë veten Milani. Milani 10 ndeshje pa humbje? Bravo, bravo, bravo. Ja, bravo. Super. Foli dhe Bonucci, që kaloi nga Juve tek Milani, mm-hmm. që e bën direkt kapiten, tha në fillim u bëra pishmen. Pishmen. Pishmen, që erdhët e Milani. Po pse u bëre pishmen? U bë pishmen se kur shkoi këy në fillim te Milani, Milani ishte e ke parasysh, ishte grop, por në ardhin e Gattuzos solli tha. Ka vëllëndëri çik kokën këtu. Po, Gattuzo është më kujton Conte. Conte ishte trajneri i Juves, ishte shumë i suksesshëm edhe te Italia është trajneri i Chelsea. Dhe tha që më kujton Conte vetëm me një ndryshim, që Conte ja merr vesh nga futbolli. Tha këy nuk merr vesh. Nuk merr vesh, po. Kan njësoj tha, të njëjtën vetëm se nxefen të dy. Po ky merr vesh, ky s'merr vesh nga futbolli. Dhe për të kthyer prap në këtu në skiperia. Po pres thot vini një qese se mzur. Po zëz ka shpejt Mateos. Mos i merr kthesën çu. Për të kthyer prap këtu nga skiperia nuk mungojnë skandalet. Skandali tjetër ka qenë te Skënderbeu, përveç se asaj me UEFA-s, duket se edhe lojtarët kanë dalë me rezultat doping dhe bëhet fjalë pikërisht për jashtë. Pozitiv. Po, pozitiv. Ah, kanë dalë një nga lojtarët. Një nga lojtarët. Ja, Shanica. Gjithmonë kujtova skandal, domethënë kënga nga Shqipëria, skandal me këto femrat, domethënë. Ku ka, çfarë thonë më lart? Edhe me femrat e kemi skandale. Ka skandale këtu në Shqipëri? Në Skiperi? Ku ka femra për shkak? Ka skandal këtu? Futbolistë shqiptar? Si. E jo atë lloj skandali. Se këtu pra, nuk e çojnë çështjen ai shumë. Po them, gani goc bujar, për shembull shqiptare që kanë shëtitë dhe e merr njëri kategorisë. Po jo, se këtu gocat janë me 7 vlezër, kështu që nuk funksionon. Skandal në Shqipëri vëlla është vetëm kur del neshja, del rezultati 4 ditë para se duhet neshja. Ky është skandal në Shqipëri. Skandal tjetër nuk ka. Edhe Jashanica pret domethënë dënimin e tij, po 2 vite supozohet që do për ndeshjen që bëri Skënderbeu me Sportingun. Me Young Boysat e Zvicrës. Me qa substanca, apës nuk thua? Ato marrin vitamina dhe ai thot ka dalë në deklarat madje që nuk e dinte që ka marrë substanca dopingu. Erdi doktori, tha, po vitaminën të pjatë. Me pjatën që është për zesë, është pis pjatë, që pun këti me pjatë? Ska, ti kam shtyp vitaminën, tha, duhet me interes nga munda. Po. A, ky... Ishte C apo B12 si vitamin se sekund. Mbaroi neshja vazhdo te vrapote i vllai. Nga vitamina. Po vitamina t'japin energji, është. Po. Që ka ndodhur me Romela Begaj, ajo ka dalë pozitive në testet antidoping edhe në testin e dytë. Po. Por që ka dalë në deklaratë duke i mohuar këto, nuk dihet nëse faji ka qenë asaj ose i trajnerëve. Ky është problem shumë i madh, ujeta. Jo, ky është sigurisht, është problem shumë i madh i duhet me tem se po kthehet në fenomen. Ka ndodhur disa herë dhe po ndodh shpesh. Kush e ka fajin? E ka fajn shteti që nuk bën teste këtua, e ka fajn që nuk... E ka fajn doktoria, e ka fajn sportista, nuk i dihet. Nuk e ndajmë dot, por gjithë... Në gjunaq... Ne nuk festojmë dot medalje tona. Në gjunaq dhe sportisti nga janë, më thëmë dihet i mashtrum nga këto lojt fenomeni. E se duhet parë me vëmendje, shumë faleminderit. Faleminderit, Gueta. Lajme, shpresojmë që vini me dopjoshonësit, vetëm që opëse vetë 100.000 lek mund kapit. Ikim! Ikim, shkojmë pjesën tjetër. Klaudimi! Apo e bëjmë ndryshëm, duhet... Sa lipe! Që pun kella, sa duhet... Nga trup, nga trup. Më shumë se tre veta me bërtit, duhet pa tjetër me përmenat e emër. Pse? Këtu lunë Kola dhe Dimi. Edhe një. Klaudimi! Klaudimi! Bolano! Bolano! Apo... Po jo më bur, jo më bur, që pun ke më bur, se duhet pa tjetër ta prishesh, o Mateo, jemi ke pjesa 4. Kynë nga prishe me Europë, më serioze, është pjesa më serioze, më janë lajme më pikante, më janë lajme që prekin gjithë zemrën dhe shqiptarëve, pse duhet pa tjetër ta prishesh shu? Më falj, kur bënd një thritje, thirje, thritje, thritje, për shumë kjo pjesa, kjo pjesa që, bolano, bolano, nuk është pjesa çdo thirje, se unë mendoja për shembull, çdo njerëz që thret, vërtet duhet ta thotë këtë. Shiko, u bë kënga Un jam kuqezi, kuqezi. Tani janë përpunimin e një këngë tjetër që është refreni është Bollano, Bollano. Bollano, Bollano. Bollano, Bollano, se pasaj futet muzikë.
Normal. Pastaj fillon jazz bandist. Aty ka muzik pasaj. Muzik jo, muzik do ketë në ato që do transmetohen, se pasaj në vërtet. Normal. Ta mirë vini që është pjesa ku ne themi lajme që janë lajme interesante të zgjedhura mirë dhe lajme pikante. Dhe një lajm pikant vjen në mesin e 133 vendeve ku janë krahasuar ushtrit me njëra tjetrën, pra mbledhën gjithë vendet bashkë. Dhe fillon tu tregu ushtria ime është Katarasa Thanjoni, ushtria ime është per 7-ash per 8-ash, ushtria ime full, ushtria ime. Babi im është më i fortë se joti? Ushtria jon, ushtria ime është më e shpejtë se jota, se ushtria jon për shembull sa Rama du të ndroj 2 letra. Ushtria jonë du të ndroj 4 letra. Du të ndroj 4 letra. Ja, me se dy të imarë, dy të imarë. Ushtria jonë këshu slujun. Në 133 vende, Shqipëria është e 90. E sata? E 90. Nga fillimi apo nga fundi? Jo, po të fillosh dhe një parë, është një... Dhe një parë, dhe një fillimi, nuk është fundi. Jo, po, pyte që ndronë. Thënë, ne jemi në vendin 90 dhe vlen për të thënë. Kjo është si ajo, se ti nuk ishe, është edhe rezultat njësh me dopje shansë x. Kush, pa i digu lukës kështë dim. Jo, se digu. E kesh me dopje shansë, më thënë? Kjo është me dopje shansë. Oke, a shumë. Më falë, mor zotri oligark, tani më lërë të... Global Firepower. Global Firepower. Firepower? Ose kështu në... Në kinesë. Nga Edmontoni. Ka bërë këtë renditje, Shqipëria është e 90-a, vlen për të përmendur që me vitin 2016 vendi ynë ka fituar 10 pozicione, o zigon. 2016, 2017, 10 pozicione. Po si, çka kanë këtu tash, kanë qenë arbet, kanë vajt plumi më shpejt këtë vit. Është forca e ligjit, është bëjë forca ka shkuar te ushtria. Jo, ska lidhje forca e ligjit dhe policisë me ushtrinë. Po them. Është bëjë forca, do thash mos ka. Po vendet e tjera rinovun ushtrinë. Hoqën sepse duke qenë se ne jemi pjesë e strukturave ndërkombëtare më të mëdha dhe ka një ne detyrim. Jemi pjesë e strukturës NATO-s. Pra, ka një detyrim që po diskutohet. North Atlantic Organization. Pra, ka një diskutim që duhet çdo vend një sasi të GDP-s së vet ta çojë atje. Aha. 2%. Po nuk paraqon njëri 2% atje dhe kështu që Shqipëria duhet përmbushi disa kushte me armatime të tjera që duhet blej me lek. Ne s'kemi lek, e them Italis. A bleva makinareti? Jepi flajtata të gjaketë. Jepi flajtata të gjaketë. Edhe na japin e ne i gjo. Ka këto zionat si marim, ne përmisohen. A kupto? Qartë, do të thonë qartë i kemi marrë neve. Ne në mbrëmjen e maturës i marim kostumin borç. Ti marrë. Kështu ma bëjë. Ai ta jep vet, po ta merr nesër. Tani, biseda shqiptare, nuk është kuqëndron shqip. Kush është më fort? Çbaja, s'diskutohet. Afrim roboti. Kush është më i fortë? Afrim roboti. E dyta është Rusia, e treta është Kina. E katërta India. Po. Po për momentin është e katërta, se kanë shkuar gjithë këto me filme dhe janë tu kërcy. E pesta është Franca me atletet që i dhan Rama Macronit, ishte e gjashta doli e pesta. E gjashta ja zonin vendin Anglia. Britania madhe, shtata Japonia, e teta Turqia, e nënta Gjermania, e dhjeta Egjipti. Gjermania është në këtë vend për arsye sepse nuk e lejon që të tregoj forcën e vet, se sa ka Turqia është e teta? Po, sa ka treguar forcën e vet, nuk i ka dalë mirë njerëzve. Domethënë botës në Turqia është e teta, unë di që Turqia ka është vendi i dytë në NATO me fuqi më të madhe. Kjo e disha edhe unë, po. Domethënë sipas këtij artikulli, vendet më pak të fuqishme është fal janë të Butani, Sierra Leone, NATO po. Po. Në NATO. Mauritania dhe Somalia. Qartë, qartë. Auto që për shembull çuditë Somalia, ushtria një trerojë objekti. Çudi kjo Sierra Leone. Kujt ja kemi zhytë neve? Kaq që mundi nuk thotë. Nuk e thotë. Çudi, jemi përmirësuar me 10 vende, kështu që në qoftë se Larksion, ndodhin ai zion, shoku jon është vetë parë. Jo se jemi ne të fortë. Shoku jon, më thuaj me gërit, të them se cili je. Ja më thuaj, në rast do më thuaj me gërit, të them me gërit. Më thuaj me gërit, të them se kush do ta fusi. Më thuaj me gërit, të them sa vende do ngrihesh. Kështu që kaq kisha unë për të thënë. Tani do shkojmë një tjetër lajm nga bota, se është nga bota e lartë. Kjo është nga bota e pakuptueshme. Po, është nga bota e lartë, do shkojmë në Currila, në Durrës. Në Currila. Duhet vetë kështu si nga bota ty, të duket vetja botar. Pse ty nuk të duken si nga bota? Të duket vetja botanik ty, botanik duhet të jetë. Durrës vërtet është Shqipëri, shiko. Durrës vërtet është Shqipëri. Por pjesa e Bryllit, Currila është në botë apo? Qartë ashtu është. Është në botë. Dikur Durrësi në kohën e Prinz Vidit ka qenë kryeqytet. Po sigurisht. Qartë. Sigurisht Tirozë që në Durrës jetojshë. Po. Dhe një masiv dheu, ja që shikoni, ka rënë këtu dhe nuk është hera e parë që bie. Ka rrëshqitur thuaj. Ka rrëshqitur faktikisht. Jo ka rënë, se del keq. Po. Atë ka rrëshqitur një masiv dheu, i cili nuk është hera e parë që bie.
Ose Big Udeu. Po, kod më sërë nuk rritot të. I erë 28 ditë Big Udeu rrugës. Si rika me i venë. Para 2 vitet është bërë një investim prej 2 milion eurosh që kjo mos bitë e mërë. Sa re? Po, po, për ta majë, 2 milion euro. Falë, Marcel, investimi është kjo gjoja blu që shofim ne, kjo rjeta e milit. Ja, geta, geta. A, më falë, po geta, to getat janë 2 milion euro? O, më falë, e disa bëjnë atë, në e dhe ne me 2 milion euro. Për në të kushtush me atë më shumë. Ato bëjnë 2 milion lek vjetra. Po, ato pa 200 lek i erë, nuk t'jep njeri, kuptar? Ska, po, 200 lek djetë që është më shumë që 2 milion. Po, 200 ti më shumë se 2. Më se 2. Dhe kjo pjesë e rrugës sa që ka i çik shi, çik shu. Opa, i kanë 2 milion. Është investuar 2 milion euro për çfarë? Po. Do të thënë dalin njerëz atje që tisin, s'mos kam panë sa janë kalu. Kjo është kjo pjesa, çfarë është kjo pjesa? Ku mbaron rruga? Kjo është pjesa, jo, mbas brylit që shkon për Currila. Pra, shiko. Këtu mbaron rruga. Jo, jo, kjo është lart në kodrën, ndërsa poshtë është rruga automobilistike që janë ato lokalet e bukura. A ka vajt dheu aty poshtë? Po, ka vajt. Kjo më dha dheu këtu. Po kjo pjesë është këtu, më shumë. Sa kanë njerëz këtu? A ka këtu? Jo, ka këtu. Tani, iku mbaron. Problemi kryesor janë edhe bizneset poshtë, të cilat sa që ndonë gjë frapë nisin nga e para, kupton? Nuk kanë ne problem. Nisin biznesin nga e para sepse kjo është freskim. Je për shkak të një restoranti po ha makarona. Vetëm kur shef. Brrrr, një masiv dheu këtu. Jo, thot kamarieri, nuk thot bëjmë çik pagesën se do miltun. Bëjmë çik pagesën se po rrshkit dheu. Ka nisë të dheu me rrshkit, hajde bëjmë çik pagesën. Qa ke, keni makarona? Jo, kemi dy masiv dheu. Bravo, bravo, dursi 2 milion euro. Po mirë, këto legët kush i dërth? Bashkia. Bashkia. 2 milion, shi, po, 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 po. Edhe halal e ka 2 milion tjera të edhe tani? 4 biles. Të marrë edhe i rrjet tjera. Pa problem. E rëndësishme është dhe mos rrshkas. Por do hedhi 4 milion, por do të shoj. Atë rrjetën kam një këshill, domethënë, rrjetën e tjetër bëheni që të jenë të lidhura me njëra tjetrën. Rrjetat e portokallëve, jo, që marrin portokallë. Mateu e kuptom, ne problemi është ke ngjyra rrjetës, do ndryshojmë ngjyrën. Do ngjyrën e rrjetës. Ky është problemi, ajo rrjet çalon, ajo futuj. Vëre ngjyrën ma vit të rrjetës, do të shohësh si mban. Do ket frikë dheu, do ket frikë dheu. Mban, të rigjet. Dheu, të rigjet. Ne. Duke zbrit. E, Klau. E kuptoni çka ka ndodhur në Shkodër apo jo? Çka ka ndodhur në Shkodër ka ndodhur prapë? Jo. E di ti e di besoj si është ndërtu qendrotre. Kalaja. Fol si njëri. Ah! Po jam rikë shumë. Mirë. Je plan, je plan. Po. Ai ti ju e dini besoj si është ndërtu Kalaja e Rozafës në Shkodër. E dini legjendën? Po se ne kemi qenë vetë aty. Mateo, ti? Na kena sjon vetë. Ishin... Mos fol pa se po fletë Mateo. Si fillim një herë u shkua në... Sepse Kështjella është investim strategjik. U shkua në këshillin e territorit të kombëtar që është KKSHT-ja, që është Rama, jo, kush ishte kryeministri në ato kohë, u mor leja mjedisore, u bën të gjitha, u vendosën skela, ishin ca vëllezër që po punonin atje, një ca i sillshin bukën se në ato kohë ashtu ishte, tashin kishte clearing atë, edhe kështu catering, se thash clearing, edhe vinin atje, bën atë, njërit nga këto, domethënë tu hap gropën atje, do ndërtohet edhe shpini dy kaç aty, një vjet të gëlqerën aty, vjet të çik dheun që ta bote shpinë, ta ngrete bukën, aty një moment te gropa ra nusja e këtij voglit se kishin bollë dhe kishin bërë me fjalë ato gozat e tjera, që kishin bërë me shpinë me kate. Plum, plum, plum. Dhe, te shpia dy kaqe, një detaj shumë i rëndësishëm, kam vonë një flamur që i pris, që ka qenë i kuq në fillim, po tash është bërë ngjyrë bardhë, pastaj do i lënë dhe kunjat një cësi diet, shtohet kalaja, shtohet dhe shpia. Arushin për pelushi. Arushin për pelushi dhe brite dashit i kalon ke shpia, arum të shpia, kalëm të kalaja, ti ke kalaja, për rak ju mrena dje, ra mrena, erdi vlajnë, nuk e diti që kështë ranë nusja mrena, kështë zonë gjumja tje. Në qikë më shkurë të Mateo. Lachin unë grejt ajo, ajo kështë më rozafa, pastaj duke e edhe lachin i tha, të shi uve që uve lachin të gjysmën e djath. Në ato kohë, i thanë leje jashtë. Në ato kohë. E ndrunë të majtë. Jo, sa e morën pushtetin këta, pasaj e ndrunë atë e Rozafën, e këthynë këshu papë dhe qitën gjusëmën e majtë. Gjusëmën e majtë. Dua syrin që ta shofë, një vrim hune që ta të req i gjohë. E! Lanë djaftën se është të pandesit. Si për fundim, kjo është legenda e Rozafës. Tani, është bërë një zbulimi e arzakonëshëm. Rozafa është gjetur. Kjo gjetë Rozafa. Është gjetur! Arkeologët po latë ka zbuluar në dërmimet në Kështjellën në Kalanë e Rozafës, ka zbuluar trupin e një personi, dhe më skeletin e një 900 vjeçari, plako, që i përket periudhës Otomane, periudhës Osmanë, më sakë se nuk ga lidhe Otomanë. Periudhës Osmanë, dhe më dhe shekullit 12, plako, me ndohet që mund tjetë dhe Rozafa. Kuj djetë? Ose ti ti... Ose legenda e përte... Ose si do qoftë, si do qoftë. Elidon Sokoli, që është kreu i ekspeditës arkeologjike në Shkodër, është preur që ne përpijemi të zbulojmë rënjë dhe thella
para Osmane të kështjellës Rozafës. Do më thënë të kështjellës Rozafës në sensin gjurmë helenistike. Gjurmë helenistike do thotë që ka një para mesjetare, dhe tani jemi në shtresën Osmane. Dhe kemi gjetur këtë. Kush e di se ç'do gjejmë dhe shpresojmë të gjejmë dhe gjëra të tjera. Ky është lajmi, kanë gjetur një skelet 900 vjeçar atje. Bravo. Skeletin do e çojnë në Francë, por vetëm përgjigjet vinë pas një viti ishte Rozafa. Po presim, okay. Po presim. Gjithsesi thoni ç'a doni, po pronari asaj tokës aty është njëri nga Tepelena. I ka dalë tash i pronari. Von, ne ikim e mbyllim emisionin Golaudim për sot dhe për këtë javë. Ikim, ikim e mbyllim. Ciao, ciao, ciao. Natë mirë.